Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast. Përshëndetje. Përshëndetje. Respekt. Përshëndetje. Përshëndetje. Respekt. Lavdi për gjithë dëshmorët që kanë bërë çdo gjë për lirinë. Natyrisht. Gjonën ma ma të shtrejtë ma ma sublime. Ky është një përvjetor Avdi shumë i rëndësishëm. Po. Shumë i rëndësishëm. Sikurse është i rëndësishëm çdo përvjetor. Sikurse ka qenë e rëndësishme lufta Avdi që ke bo. Tu ke ardhë me vdek, po Zoti nuk ka thonë me vdek, ke, ke, ke shpëtu, edhe mirë që ke shpëtu. Avdi Gjyksi në ndaj. Avdi Gjyksi, këtu me respekt, ka luftu dhëmë për dhëmë me krejt, luftarët, me dëshmorë tjerë që kanë ra, respekt lavdi për jetë për, për ta. Kisha pas qef Avdi bashkë me... Këto njësi e kom pos. Po. Po. A mund të lutem nëse... Jo, jo, nëse... Pse? Jo, hajde, hajde. Hajde të lutem, pa, pa. Po. Jo, respekti jonë. Qashtu Po. Dhe e kem këtu Avdi edhe vllajën e dëshmorit. Hoxhë Jenuzit. Hoxhë Jenuzit, lavdi për vllajën. Faleminderit. Kurrë mos u shterr gjaku i tyne për lirinë, për lirinë e këtij vendi. Gjithmonë u kujtoftë. Amin inshallah. Respekt edhe për ju. Amin gjithashtu amin, respekt. Avdi, ju vini për çdo vit këtu. Po, je rregullt. Edhe sa herë të vish naj gjo e kujton. Kur të vish këtu, cili është cila biseda kryesore që e bën me njerëz me miq me a të kujtohen ato situata të 99-ës ku pllom për pllom keni luftu gjithë këto bjeshkë, siç mund të ishte edhe kameramani jonë me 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 serb me ushtrinë serbe e kështu. Po, gjitha edhe të freskëta, sikur sot me pas ndodh, krejt freskëta janë. Nuk e harron Avdi hiç kurrnjë gjo. A të kujtohet kur ke kur ke hy për herë të parë këtu? Po. Hajde. Po, të freskët e kom. Po tash kur kom hi për herë të parë, dy luftarë ishin kon njoni i plagosur e, me qanë Zota i Shqipërisë, edhe Mahmet Gajnca Këmiri shkon i Gjakovës o Mahmeti, edhe si kom po shkit ku janë, ka janë shkit, qanë i drejtimin ma ka dhonë, një Pi ku jep na, Avdi, në atë pjesën atje, a? Po, ja trekonçin. Trekonçin atje, po të trekonçin, po. po. Bile atë ditë jav kena marrë pikën shkive, gomure, po nuk i përmenin gomuret, po. arsye nuk e di për shka, gomure. Po. Keni. Po, ka oda. Edhe e kena, i kena marrë gomuret, nuk kena pos trauma ditë, po me kalimin e kohës kena pos edhe dëshmor trauma. Ma kallzo një ditë të luftimeve këtu. Qysh është ajo ditë e luftimeve për ty sot, 26 vjet ma vonë, qysh e, qysh e kujton? Dita ma e egër, ma e rrepta, ofanzivë, krejt njësitet e kundërshtarit kanë marrë pjesë, 11 maj është, ku edhe tankat kanë hypë atë ditë aty. Po, tankat, po. Po, tankat kanë hypë që ditë, u konë në afërsi 10 metra, edhe jena shoh me ata. Me, me, me ushtarë sërë, po? Po. Në 10 metra e keni luftu, distancë? Në 10 metra, po. Edhe atë dy na kanë plagos, pi njësitit 10 vetë që na konë, dy na kanë plagos, na ka ardhë ndihmë, Nasim Haradini na ka pru edhe municion, e kena edhe Musa Muharremi, municion. Cena Liçka, edhe kjo konë se me emna pi ceki, po, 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 se Cena u konë i njoftën, e Nasimi e ka vazhdu teri, në mëngjes, te pika ju ka orë se edhe ky shok që u konë për një një kilometër, ma përmas, na e na konë bashkë në që është trekonsh, ku ka traumat e shumë, dëshmorë të Aty lufta ka konë... Tu, ka veç që su qojke. Tuka, së që ke. Edhe sikur me kacim, me qitë shpinës se granata 50 cm ngat, edhe veni u konë ledin, foti pa gor ka pos, këtë ledin, ku jena konë na, dhe sikur me kacim shpinë me qitë, po foti ku kena rujt pluma me vro edhe vetën, ndihmësin e kum posë unë jam konë me pushkë me të lez, Fatmir Qusën, thash, ruj plumat me kallash e vros mi vetën ma lehtë, se me pushkë me të lez s'un e mrrin. E me kallash, nafsa se me pluma me bume, më të shikojnë komente. A ju kishit vendos Po, po, me vra vetën, nuk farë, në veç në dur të serbëve mos me ra. qashtu, po. Po, edhe ndërkohë, për shumë të leze e ka një plum plop me qitë në tokë. Edhe unë të e lyp në i plum të mosht, me ashti ka një ka një, bumet mos ësën, kë për mi krytem kalloshin, edhe i ka shkrip një refall të shkurt, unë menoj qaj refall i ka nolë shkit, edhe i konvikot, mos si argjit plumat, po, edhe ka pos këtë edhe diçka ma fell, po, edhe shkit më duket qaj refalli i shkurt, se mo metëm pa fishik, Nasimi na ka pru, Nasim Haradini, edhe ata na fsësën edhe Qysh është me met pa, pa fishek? Në një luftë krejt pa barabart Jo, me po, ta. po bëjshe i njëjtë. E di, bumet ushtarëve ja vlypsha që në konë zhogë me milshu, bumet edhe ja vqetsha, se me bume mo në pluma s'kishke. Me, me bomba keni luftu. Po, na fërsi, edhe komentet të zojë Po, janë. po, po. Po, ka pos shome, këto s'pi ka dhejtë shome Po. që shim konë. Po sigurisht mi livdu si keni livdu. Po, pa, ata përpora në kanë shoh. Po. Ko menu se mos ka shoh qaj, ko menu që qatë ditë të kry që e punë, po në 2001-shën, Maqedoni krisi lufta, i njëjti zonë, pin krevetën të e këshyrë televizorin, kur ka piskot me prog, udri majko. Po, Ejde, po. më shojën, i zoni i njëjtë, i këti shkavit këtu, qaj zonë, po më duket që se kisha pas rrugë hiq, po me sho, s'ka sho atë matë. Qaj shko, mos s'ka sho. Se s'u kry të sho. Po. Uh, edhe bashkëluftarin ta, ta marri pak, për këtë përvjetor të, të rëndësishëm, Po, ju sigurisht i kujtoni ndoshta edhe momente të detajshme, detaj për detaj, ku keni qenë, cilin pozicion, uh, si e keni mposht armikun, qysh e keni përjetu atë krenari, qysh jeni ballafaqu me ta, e tjera, tjera. Si ishte një ditë e luftimeve sot kur e kujton për ty si djalë i ri? po është, është pak mërzi, pak zim, mall. Po kryesorja kemi, kemi arrit fitore, aja është kryesorja. Si unë e si gjithë luftëtarët. Kur i pashi sërt përballë, qysh është ndjenja e një ushtari? Po, Çfarë ndjenje, çfarë ndjenje kishe kur, kur kishe ardhur me luftu me me vdek për të vend, kur e pashe përballë? Cili ishte përjetimi në ato momente? Atë kujtohet? Që e ndjeshe? Po unë për veti bash përballë kështu s'kum kum mujt natën me pa, po s'kum mujt një pa tek natën kena pas luftime. Po ka pas ndjenja domethënë kena qenë edhe të ri, kena pas për edhe frikë edhe këta. Po. Po kena pas vullnet kryesorja. Vullnet, pa pa shoq. Pa shoq, që Po. Po, një rast pe kallzoj edhe këtë ti e kom për forcim këna ardhën qëto Se kur ta kish armë në dorë avdi. shumë natë, Kur ta kish armë në dorë edhe kur e sheh armikun, po disponush. Bash kur ta ki armë në dorë, e sheh armikun që atëherë knaqësia ma e madhe jo. Kur s'ki armë, e atëherë pak do të menaj si orë. Po, po, nejse këna orë qëto më për forcim një vend, apo të kujtohet notën kur këna orë, po, po. Edhe tu zdrit pran Maroshi e ka pos pikën qëtu, ai serbt i kishmi pos 10 metra livadh venjo, serbt ishin konën 5 metra në pozicione. Edhe aty me kundërajrur, one nuk kom gjujt kur, menoj që u konën me theks të fol me një tetuës ose i kumanuës, që e ka pos kundërajrurin, kallëzom thash ku i hin cev edhe ku i ngrehet koma. Që të tha i hin cev, koma qëtu, u kry thash lire ki hec, edhe tash pjerri goti, ka kry srit, po edhe ata e opin se 12.7 që kundërajruri e ka kalibrin 12.7, on një rus në sy thot e ka plumin, po për që di, shkit këto e opin, Po. për që të rosin. Është beteja koshare që ata e paraqesin Po, ë e Pa ka o po koshare. po po po. Si? Pa ka o koshare. Po, po, po. Po jo, Ferri i Koshares. Ferri i Koshares, po. Na i kena ni me zonë ku kanë bo ato kukulele majke, disa na s'kena bo kukulele majke hiç. Ajo kryesorja është. Kena pas vullnet. Ata i keni ni to po, to po, lele majke. To që kanë pas frikën që kanë kajt. Po. Ju mendoni që ata janë tu që janë kon këtu. Sër. Së ishin, po dorëzumi, po ju na vretni, hajdi se s'ju mundësmi, se nesha i kena zonë komanda këto ide dhe që kena simi, i kanë qu në vene të mira, kanë jetu, në Posova të Bardha kanë fjetë. Po, të burgosur lufte, po. Po. Po, natyrisht se ka lufta edhe rregulla, po. Po, e bash ma thellë nuk po i po. lidhe me Po. Qëto. Po, Avdi, o konë që e ki edhe bashkëvedasin e, këto vllane, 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 po, e të kujtohet edhe vllai i tij, sigurisht, apo? Po, Hoxhë Januzi, kë ka shku në aksion, kur u bëjke men që i shkavi është i pathyshëm. Po. Kë ka marrë aksion, u dit që edhe shkavi po mujke, ju ka shku në bunkere, ka shkatërru një bunker. Me bomba, ka hi armatos me bomba. Me bomba, saksisht. Po. Po, edhe kjo në atë kohë edhe u qujt Micokuli dy motiv u konë për ushtarë tjerë që edhe shkavi po thejka, po, po bëjka mi shku, se na veç të i prit shkit në qëtë vendim edhe unë e kum pas marrë, hajdi u shkujmë edhe na, në tutëm edhe ata, ju veç ata me na ardhë. Edhe ja kena nisë tana me ju shku edhe na, na për pika, ku tha shuqi njësitit, kam piskot, lele majke, po këto histori, këto kam kërë çdo të mundsh për me fol. Ka dal dal. Po, një muj dit material ka me fol për luftën e qëtu. Për krejt ka jeni konë këtë, këtë reliev, këtë territor, këtë hapësirë, ku po. sot kujtohet liria për këtë betejë të madhe të UÇK-së frontale, ku u shemb edhe kufini Kosovë në, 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 në atë kohë Shqipëri. Dhe sigurisht kjo ju jep ju jep krenari. Po, unë fakultet nuk kom, bile... Me luftu s'u dasht me pas fakultet, po. Me qëto, se jo, ai që ka fakultet, po. një, po, unë fakultet, nina... Respekt, respekt, zonjë. Respekt. Po. Po, edhe Koro ose Miki një kështë të e kalzu një rast. Po. Një Miki. Po, po vazhdoj me, me vllanë dhe e, e dëshmorit. I ke ndëgju rrëfimet për heroizmin e vllait tënd, që u kon me, me bomba ju ka hy serbëve aty në bunker. Një akt heroik i pashoq. Për një gjo, për lirinë e këtij populli, për këtë liri që është shumë e shenjtë sot. Qysh është kur ti nin rrëfimet e bashkëluftëtarëve të tij që e, e nderojnë, e çmojnë guximin, gjithë ato që ka bo. Çka do të thonë me kon vllai i dëshmorit? Po vëlla e kum dëgju Ridvan me vëmendje dhe ndina shumë krenor, po për me kompletu këto çka po m'pyti, po. unë kisha dosh me qenë në e tina. Edhe ashtu se hoxhën nuk e kum pas veç vëlla, po e kum pas edhe shok. Në atë kuptimin se pak gjatë luftës o kom problem pak me besu te na se na në numërova atje, me ju besu njerëzve hoxhën e kum pas gjithçka. Po, Për ty ka qenë gjithçka hoxhën? Gjithçka ka qenë. Sa i përket luftës, se çdo sen e kena bisedu, qysh e, si me shku e, edhe u patëm marrë vesh ashtu me hoxhën e patëm lonë që s'bashku të dytë me ardhë këtu në Koshare, se veç ai e, ka qenë në rrjedha që, që nga fillimi i themelimit të UÇK-së në logjistikë, u mundu, ka çu ushtar nëpër qendra stërvitore, po bashkë jemi marrë me tonë, vazhdimisht. Vëllai ra dëshmor. Kur e more vesh që ra dëshmor? Po, me thonë... Qysh, qysh e more vesh për... për... Me thonë drejtën, unë lajmet e kam dhonë një ditë ma vonë, po unë e pata kuptu para lajmeve, se e pashë ondër. Ondër? Po. Si e pa ondër? Pak është e vështirë. Po. Edhe... Atë ëndërr nuk e harron kurrë hiç. U lëkunde nga vendi, u çove nga nga shtrati. Jo se u lëkunda nga vendi, po vendi ku isha ra, kur u zgjova diçka më lëvizi nga atë, te dritarja. Gjo që s'isht... E ke ndje që diçka... Jo, jo, fizikisht, fizikisht, se ajo nuk ndodh. Po. Nga shtrati ku isha, e shoh veten te dritarja. E diçka më lëvizi aty. Edhe e zgjova gruën e i tham thash Januzi ka ra. Jo, tha s'është e mundur. Më fal se pak. Po. Aty e kishe kuptu, trupi të nuk, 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 nuk po të lënte rahat fare hiç, nuk po arrije me marrë veten. Si diçka, diçka e, e rëndë ka ndodhë. Po, Ridvan, aty e pash onër që më jek krahi djathtë. Ma prejtën, bashkë me Po, sopot, Po, ma prejtën krahin e djathtë. Edhe kur u zgjova një ondër që problemu me parash, me, me shpjegu se veç do të më koni qetë shumë. Po. Edhe e kuptova këtë. Këtë ondrën. Grusi tha që vllajën e kanë Po. Edhe ju thash, thash unë po nisna për Shqipëri, për Koshore. Thash se Januzi ka ra. Thash unë kom me shku aty. Edhe me vazhdu luftën. E, plaki ishke në atë kohë në mosh, edhe nga dhimbja se e kuptoj tani ai të nesërmen, nga lajmet e kuptoj, edhe pat sulm. Dy vllazni janë po. Po, dy vllazni, po. Ky ka me i tash, e që kjo, E, këputi kur- që e ciki shok. Po, E, e morra një, një bukë me vete, dhe të se malit tash dihet, Po. s'dihet se ku mbet. Edhe kur e kuptoj plaki se po heci edhe unë, e, me njerë pas sulm. Ra. Tani nuk, nuk u zgju pi shtratit 2-3 javë. Edhe ma ndërprejti, ma ndërprejti atë rrugë. kishe pas qef në ventina me. Po, po, gjithsesi, gjithsesi. Me pre, e, Sot mungon vllau si shok. I krejt atë asaj kohe që ke kalu me to, i kujton gjitha gjonat që ke, ke bo me vllaun, se ke, nuk e ke pas veç vlla, po ke pas edhe shok, që ke nda krejt gjonat me to. po, mungon shumë. Nuk muj me ta thonë me fjalë. Nuk përshkruhet me fjalët kjo mungesë. Po, e, prap jam krenar që ai e ka bo atë vepër. E kisha dashur unë me qenë n'menin e tina. Po kështu ka thonë Zoti, Po, i ka caktuar. edhe ka ra për lirinë e këtij veni me shporr Serbinë prej këtujt me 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 shba dhe me Po, me që- shqiru që këtë kufi të hekur që konën në kontrollin jugosllave serb. Unë e, gj- këtë bindje do të me pas çdo shqiptarit van. Kur do herë kur cenohen trojet shqiptare, nuk të vynë me jetu në robri, çka të vynë jeta? Do të më konë gjendje me dhonë jetën, mos me të dhimë, absolut. Nëse armiku mbërrin me lujt Mos qitni kajt e shtyp. me gratë e tona, me motrat e tona, e çka më etu? Nuk Vetëm, duhet. vetëm kafshët jetojnë atë formë. Njerëz do të me pranu ashtu. E na e dimi kush, kush jem konë sot. E kemi përjetu. E për këto ndina shumë i lumtur, shumë krenar. E kom mungesën, Cila pjesë e vllaut sot mungon? Cila pjesë e asaj shoqënie të mungon? pa, vallaj, Që kishe pas dëshirë ta kishe sot e, vllaun dile në qytet, të pije kafe me të, të shkoje të vizitojë ndonjë familjar së bashku, e tjera tjera. po më shtin më mërzite shumë pak. Jo, po shti me tregu or, e, të vërtetën, ato që e ndin. Gjithçka. Sh- Në çdo vend mungon. Se me ato i kom pas çdo muhabet. Edhe detajet më të vogla që ke fol me as këtë tjetër. Sekrete që si kom bisedu me kërkon, me ato po. Se çdo njeri ka sekretet e veta. po. Natyrisht, që i mban gjë- gjërat. Po, po. e, kështu. Po me ato s'kom pas sekret, absolut. Asnjë sa. Tani ka qenë ka qenë një ndër Unë e vëllai kom pas, por një ndër besnik që e ke mujt me e je kokën, po edhe me janë ndryshu mendimin apo fjalën kur. Edhe i betuar o konë tash për atdhe që duhet me bo gjithçka. Të kujtohet çka folshi për në atë kohë të luftën për për UÇK-në, për ato qysh duhet me luftu me Serbinë me Po vallahi Ridvan, e, na e E kena kanë kohë trona ato që e e kena përmenda. pas një lokal në atë kohë në Gjilan. Serbët e kuptun që hoxha e, edhe one po mirë me, me UÇK. Bile atë, atë lokal na i kanë marrë krejt, me një mënyrë e kena humbë krejt. Edhe ata u shlun se hoxhën e arrestojshin çdo dy javë, 10 ditë arrestojshin maltretime. Edhe një rast pi thom, shka ma e fresta. Thash, o Janos, se të gjithë e kanë thirrë hoxhë, Po, po unë e vëlla, po di ato atë lirien, edhe pi thom, o Janos, nuk mumi be na dy me luftu me krejt këta serbë. S'mumi, thash, ka dole pak. Sa i s'ka ditë m'u frigu prej serbëve. Absolut. Hiq. Edhe m'u kthy, tha, po toc bre je. Tha, ti je toc. Më falni. po, pa merak, po. Thash, e, jo bre nuk jom toc. Nuk jom toc, po nuk mumi o Janos. Thash se, Ti e kishe nga dhimbja, po. po, e pa mundur është, Po, thash, po. se s'mujna. Po. O, tha, mumi, mumi, tha se, kur të m'del, tha shpirti mue, tha pa e marrë komplet stacionin e Gjilanit me vetit policisë, tha unë nuk vdes, tha ti qëto se de. Tha kur të vdes unë, tha ka me marrë vesh, tha këtë bota. I vendosën në konë. Po, Hiç. o kështu o konë, fiks, 100%. S'ka pas se pika presja ata ai, absolut. E kujtofshi për sa kohë që kjo tokë është me njerëz. Amin, faleminderit. Mos hup kur loza, raca, fara e këtyre herojve, këtyre dëshmorëve, e juve që jeni Amin, inshallah Sot- veç, veç na shtohen në Ridvan. Inshallah se kem nevojë për njerëz atdhetar që e dojnë vendin, që punojnë për vendin, po edhe që janë në gjendje me vdek për këtë vend. mos pas nevojë më asnjëherë me vdek, edhe Po, pse inshallah- edhe pse këtë fqijën veriore kem po atë fqi që ka qenë edhe në kohë të luftës, fare nuk ka ndryshuar me mentalitet e mendësie. Ë, kështu që po sot jemi në liri, Inshallah kur e, nuk na përsëritet, po në rast se edhe lirohemi shumë, se ajo nuk ka me ndodh, ajo, ai besim tani na bjen prap në atë pikë, kështu që duhet me qenë përgatitur. Duhet me pas syqel. syqel, duhet me qenë me prit dajma, mos ndodh kurr. Po nëse ndodh, duhet mi dalë zat vendit. S'ka tjetër Dhe rrugë. jeni të gatshëm mi dalë. Po, Edhe sot. vallahi, asnjë sekond s'mendona, absolut. Edhe kisha që, pas qef edhe do t'jam, inshallah nuk vjen, po do t'jam prap i pari. Respekt Faleminderit shumë. për kontributin çdo gjë për ato që është më e shenjta, liria jonë, ky shtet, kjo tokë që sot është e lirë, demokratike, liberale, një shtet në zhvillim e, e sipër, me mbështetjen e, ala, e, e aleatëve tanë perëndimor. Faleminderit e, na duhet jem mirënjohës ndaj aleatëve tonë, ndaj SHBA-s, që vërtet na kanë ndihmu edhe nuk duhet me harru Kurrë. në asnjë mënyrë. Thjesht inshallah mërrimi në atë pikë ku na mumi mu ja boni argat SHBA-s. Vërtet? Po, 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 inshallah mërrimi me fuqi, që t'i bomi argat SHBA-s. E, T'ja kthejmë Po, t'ja kthejmë atë mirë që na i ka bon, që na i ka jek gjarpnin pi qafës. SHBA-ja na i ka jek. Edhe jam mirënjohës shumë, falenderues shumë, Zoti i shpërbleft ata. Faleminderit shumë. Avdi, në vijim kësaj na, na po thom ka shumë çka për të tregu nga nga çdo pllom mbase ka keni lëviz në gjithë këtë reliev. Këtu centimetër, se Cila unë gjaja që- harrua me mu Po, prezentimi, po. unë jam konë me këtë shukin njësitit, njësi speciale të forcave komando Delta. Centimetër nuk ka që s'kena shkel pikarullës. Po. Atë që nuk po shihet, ajo shtëpia Po, Sadikit, po, territori Shqipënisë, Karulla o qëtu, theri te trekon si nalta që Po. Mali Zi, Kosovë, Shqipëni, Po. Centimetër s'ka që s'e kom shkel me njësi. Në lëvizje na jena kon të vendos në trekëndsh, po të në sipas nevojës ndihma kena ardhë këtu, po u me rëndësi me cik se municion kur metëm qatë natë pa municion prej Dita ma kritika, po. po me kena në të Fatos Aliu na ka pru pluma, Musa Muharremi, Nasim Haradini. E qysh Këta tre ndjena na kur, kanë kur, pru kur t'i municion. prun, kur t'i prun plumat? Po, Qysh e knaqësi për- ma e modhe sikur refresh, me, sikur në refresh, më janë një sanet. Po, Rilindje me një farë mënyrë në luftë. rilindje. Po, shumë e fort milimetrin se kena livrit rit, më ngrit të mas, që aty, ku Fare. jena zatit, me ta milimetrin se kena livrit. Ose kur- ata ose jo. Kështu kë keni vendos. Po, po, njoni do të më koni dekt. Ja, ata janë. Dhe kallzon pak, deshte diçka më për thënë? Po, deshta, deshta me shtu pak Ridvan Po, se e, vetëm gjaku i dëshmorëve e i luftëtarëve e ka bon këto që kur të vimi këtë vend, zemra janë nis me rradhë ndryshe, jo si poshtë. Me pas punu këtu me ndërtu gjithçka çka të dush në këtë botë, këtë ndjesi s'ta kish kriju. As asnjë gjë. Jo, absolut, s'vjen në shpreje. Po këtu vim të vorrezat, këtë jetën ndjesi kjo. Këtë jetë. Respekt e lavdi. Kur Faleminderit. mos u harroft. Respekt edhe juve që punoni Vend në do- këtë po. drejtim. Është obligim. Mos harrojmë kur ato që ka ndodhur këtu, mos harrojmë kur heroizmin e djemve që sot nuk janë jetë, janë dëshmor. Atdheu e të atyre që sot fatmirësisht keni shpëtu, po ju keni mund të vriteni avde Çdo nga moment. sekondin në sekond. Dhe Çdo uroj ta keni shëndetin të Ushtor. rnoni gjatë. rit, çdo ushtor që u konën, çdo ajo është histori në veti. Çdo luftor, si cili e ka mënyrën e vet, se ka pos kontakte çdo njëni m- me serbë. A u konë shumë prezenca serbëve këto ushtrisë serbe? A që- Po, aq- kejt e mos po piqtuj që kish poti po shijet, Po. tani të na ko, edhe ave ko do stina, Po, po ko dhe livo dhe rafshina, po, e kështu që çdo luftor që to që u kon, ai on histori në veti, si cili e ka, po ka pos do më dallum, a sherif, do se edhe ju kena shku shkive natë, Po të kujtohet në moment kur ju ke shku nga atë, po, që i ke, i ke shashtris. edhe të freskët, shkuva një rast, Se të kanë thirrë gjyksin luftë, e ke pas Po, u gjujtëm, edhe të kres me të ken, si tu që kës, taka tuka, nalë mos zhuni, u nalën. Hajdi se u që kë e jem, nuk arshim, po fuli pak shpejt se e gotë. Po, Pritni se po vi ju marr, një vullnetor, ka orë njëni i brudit Ferizojt Aslan Sulejmani. Edhe këna hi, se u nalën nuk gjujshin mo, si lugoj pak përpjet, Cena Liçka e gjujti një plom, kthen në tha se shkijon, sha, po gjumbe shqiptar janë. Se edhe shqiptar më konë ti një farbi se e murre, u gjujtëm, tash si të kërset, tash më se kishe problem edhe komunikimin në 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 atë. Po, edhe jena ngjitë, kort jena zati 10 metra. Hm. Ai e shqiptar, bile edhe ai jep intervistë në 2004 në Beograd, se një tube, o konë ka të kallëzon shkavi, kapetono me qenë, ai e shqiptar, heq, fol shqip, pa i serbisht e jep, fol shqip, edhe na kanë gjujt ata sefte, Aslan, thash, ka 20 Seledin, Po. na një ata nalt, na pusht, ka 20 metra të rejqje, Unë e mbrujsha mirë, se të kallash ai me push gdhejt, që së në mbruj ke bëll, na përbur, plumat, Asar i madh. e me nxe u të rekom, u ngrem, kështu që shki ishin konë, për dha jep intervistë konë ka të kalzën, jo, e Konë, ka konë të përcilla. kallzon. Tash, që shtu kudra, si germa vyrna, Po. pruni pusht, edhe kur janë nisë më gjujt, u çka pjanej 8 vetë, se shkavi, thot, 2000 terrorista, 2 vetë na jena kongat, Ati ju dokshin 2000. 2008 ushtor në kanë gjujt për plumat e uçkës, se nga ta ngatë me shki shumë, qështu në kanë ngull. Kem të na i knu hotmen edhe u kthym që ti cena liçkës i thash, që e cim edhe baba jot në orë që të pari, se na jena konë që është. Po. Mo, edhe kym ka pasun cima, sonjë më kom përgjegjës për që aty në fillim. Po. Asnjë mos e lësho këtu, shka vjen, asnjë mos e lësho. Se ka edhe gabime, ka po s'po hinje, ka gabime, të na menum që janë shqiptar për qëta, këta ishin konën shki. Ranja Sali Çekut, Agim Ramadanit e krejt dëshmorëve, po. herojve, a ju kujtohen ato momente, si e keni përjetu, Avdi? Jo, rritë. Po, se keni, ajtë jo. të ma, ma herët kanë... Po, ma herët kanë ro, se unë qëty 16 prill. Sa ju ka shërby ajo ranje e Sali Çekut, Agim Ramadanit, e dëshmorëve tjerë, m'ja forcu moralin, e keni pas, por dhe ma shumë m'ja forcu. Këtu ka qenë beteja ma e përgjakshme midis me ushtrinë serbe. Po, unë si jam na, po. këta as Agimin s'e kom njoft, po, po. drejt as Sali Çekun, Xhemal Fetahun po. Xhemal Fetahun e ke... E, ke... e kom nxjerr, po me shok, ju po, vetë, po. se tash pe lakoj, Dëshmorin, po. kam për që po, o Milazim Shola qëtu, edhe këtu. Dëshmori, po. Dëshmor, po. Ju i keni tërheq me shok? Burr, të dytë. A ju kujtohet? Trima, të freskëta i kom edhe për Xhemën, po mënyra se edhe ti e kona të të krejt koronalo mi shku shkive, u zgjedhëm 10 vetë ma të mirë, na jene në shkit ka shpina. Edhe Xhema tha, pse s'po shkoni me pushu? Na ka nisa shkit ka shpina, po flajmë ditën, edhe notën të na i shkojmë befasi. Sa vetë dhejtë, na me bo ke përgadito me kejt, se u kodër e nolë, trekonshi që, ka moli zi, cej nesh, mi thonë. A u konë cej nesh, ajo kudra? Po, pastaj? Po. Edhe kodër e noltë, natën me shku para sabojt me ju mshu, Xhema, tha shko, Xhemal Feto, po. tha, shkoni, pushoni, me tel, radiolidhës, veshve, i rri edhe pikën e marr, me 5 vejt. Se vejti, sa vejt jeni jo dhejt, shkoni flani me 5 vejt, Xhema u konë burrë edhe trim, Arsyeja na me pushu, që kjo të na ka shku kë, ju ka një, ka nosta, u konë Cena Liçka, Flore Motaj, Xhevdet Motaj edhe Milazim Shola. Ju i keni tërheq pastaj trupa, e keni pa... I kena tërheq, po. E ke pa... Kam shku mi tërheq. Po. Shadan Dula i Ponoshevcit, Mamer Svirca, se katër janë. Mamer Svirca i Prishtinës, Cena Liçka i Lubeniqit, Hysni Roma, Rakita, po ja prit njerë, se po. njerë jam, kur jam plagu këta, po. kanë shku këta si grup, jam zgjedh mi nxjerr, jam plagu, edhe katër kanë met, të na ka shku njësiti jam, i kena nxjerr këta katër plagumit, 10 vetë kena shku. Me Anton... Ja, që që tash dolmi te Antoni. Antoni nuk u kon këtë rast kur i nxjerrën plagastit edhe Xhemal Fetonë e kena pru. Të nesrit, u mërzit ke vllavi i Milazim Sholës, u kon edhe kjo aty, edhe po më duket, jo s'ka kas, se më duket që se pak zesht jo. Edhe u mërzit ke për vllavin e vet, nesrit kena shku, edhe atë çuni u kon me neve komandanti në atë ku, bile 200 metra për të pozicioneve të shkive, Antoni ka i pori, radiolidhjen e ka morë Antoni edhe ka një, ka një me shku, jo, kejt dhejti, cëlla dhejti jena konë. Në grup mos me shku, po? Po, një radiolidhje na i këtë grupi, radiolidhja të Antoni që edhe tjetri, tjetri, edhe tha këshyrnëm ka po shkiljon, edhe jo. Për shkak të zonës së minuar rrezikut, po. Po, për me nxjerr Milazim Sholën, edhe nuk e di, shkon 200 metra për të pozicioneve të shkive, Antoni që ka gjitë, kë e ka gjitë. A thu, qa që poshtë. Me një ish kon i lidht me tel, se nashta kejt nuk bën. Po, me triu, po. Ja, se se, kejt pansiri, pupa dhe shkavi, thot, me 84. Dhe sërisht ai ful, se që të fulin ata që të ngjorin plot unë jam kon aty. E kjo kon pansirin pik pik Milazimi, sautin e kish pas në dorë hala ish kon të i punu, një sa dhe e kena marrë. Po, se që kjo që pe kalzoj, 31 muaj kur, kur kanë ro këta, edhe pak shë në të nxjerr mizat ishin kon të hongër Milazimi. Unë jam kon majit, kur e Mbi kom 20? kap, mizat. Mizat, po. Trupin e... e Milazimit. Edhe pak druhen, ai koncentrim se ju dru, e kom ngri një mizë e Milazimit, më kanë gjitë që të shë në kontë nga ato, Edhe kur kom dalë pozicion të UÇK-s e kom po. A e kom myt, nuk e di, veç kroi, mu ka pasoj, qëteli. Kejt ushtorët kanë thonë që kroi ky ka me këput, po kam lidh atë likurën e kom hjek vet, ma ka lidh një mimuzë e Gjakovës, si infermiere, u konë, u konë, edhe ti me Kadrija... Mëso Shala, Mimoza Shala? Mimoza, po valloj, më duket po Mimoza po, Shala... Se... Deputete tash është, është merret me jetë publike, po nejse në rregull, po. Po, e Gjakovës, po. Po e Gjakovës, po, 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 po. që ajo të krojnë që po. më ka lidhë. Edhe nuk e kom marrë një minut pushim hiç, po. se Kroi gjatë herë se unë jam ish majt. Po, majt kjo po. arsyeja ka e kom ngri kroi tim se u batalju, po bashkë me këta tjerë. Edhe shenjë sot e kom, po nuk jam shku invalid edhe të me thonë, invalid miza e ka unë. Po, po këto të e nxjerr një luftëtor shumë të fort. Milazim Shala, qëtu i varros, po. edhe Xhemajl Petova, aty, të të dytë pjesëmarrës A të kujtohet e fundit o kjo se kena shumë çka për thonë Avdi. Po gë, po, a kena, po, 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 a kena, a kena, po, me a kujtohet kur se, boll mirë, je tu fol, po, shumë rrjedh, shumë qartë, kuptu po. shumë, edhe me shumë do me thonë kë, kë tregim për historinë e përballjes. Hera e parë që jap intervistë valloj rrit me ty po më duket po mujsha 27 vjet Kur intervistë tash edhe asamblesë më konë, se pa kam mira pak se do po me ty kogja, po më duket që bëjka. A të kujtohet kur e kuptu se serbët ranë, Avdi? Po. A të kujtohet ai moment, ku jeni konë, çka keni bo? Po, kur u kry... Po ranë, që po, po, bje, po bje, po, po, NATO tu e bombardu, si e pashi po. aeroplanat e NATO-s, si... Hej, tash edhe, po, Çfarë, a ishte gëzim për ju kur i pashi se... një aleancë siç është NATO tu e nimu popullin, UÇK-në në fakt? Edhe NATO, po edhe me na myt NATO ishmi të knaqt, po të kallzoj drejt. Tri herë na kam shu NATO që të kur jena konën, qysh e tek, po tash edhe UÇK-ja, kur ardhshin aeroplonat, zero gëzishin me kallash përpjetë. Po. Të gjujt, se ka thonë që të ma lo kërkosh, të nata pas, serbët edhe na i kanë fut, edhe gurt, Na i nxejke mbu me kaset, se me kaset, po. kafe, kom pi edhe te Amerikanët, e pas na dhonë radio Liria në Viti. Po. Me një 99 që të intervist, apo të kujtohet mbu me kaset, dezinfektim me borë, e bëjshmi edhe kafe të na marrëshmi mbu me kaset në atë pjesën. Me të vërtetë. Po, edhe Amerikanët, o, kur ju kom thonë qëto. Ju në çmend, nga... U, ju në çmend. Si është e bullë dhe pick-up, ajo është helm, a vëdi? Bishti, po. u konë si ta, s'mi thonë edhe tri kom. Po. I ka pos ta më Në ato bëjshi kafe. Po, kafe, që aty, kom pi. Kur, kur pashi NATO në aeroplana, çfarë përjetimi ishte për, për ju, Avdi? Ja, ndjenë, gëzimi, se edhe shpesh i në konë edhe keq. Po. Që gjatë kohës tankat, kur kanë hypë këto tanka, nuk ka pos aeroplanat NATO-s, jënë këthy të poshtë në në një ujko i Baballuqit, urnin unë ja kom dhonë me gjujt, bile e se ka dhonë intervistë që i ka thonë qëtërkush. Po. Edhe kur u takova këto, ujk thash për shka thoe, s'pe përmend Jo, emrin. jo, jo. Felonit ka thonë me gjujt, unë të kom thonë fotja, i zajt, topi 75 kg i ka, e ka kap, qështu topin, që kërkën, se mu më dhem ke gishti, 13 orë, pa ndërprej, pa ta luftu. 13 orë? Pa ndërprej, e qatë dit, gjatë ditës, te nga pika të njësitit thirri një farhosi Jurgovës, hajde po du me ta qitë një kafe, që e mojte gjithë natën. Edhe shkova, veç kryt me lakut, zonë ke gjumi. Kur shkova, pis 400 terrosa, vlejshin radiolidhjet, ndim, ku jonë deltat. Oni nëse vlosi, kogja, ka fol kë keq, se me shki nga ta ngatë. Se mi ka thonë do lofe, nuk pi thonë po, nëse vlosi. Edhe, ujko, fotja i kom thonë, e ka ndreq topin tankës, po tash nga ta ngat, shkit me uçke, se për mi tanka po. ju ka Se ka të kamenicës që të vromë, pikit Kosovës, po edhe të kamenicës. Besart, shëndet, lavdi, respekt. Po, këtë dy vllazni ko të vromë edhe këta. Lavdi, respekt. Faleminderit. Hajde, shnet. Faleminderit. Edhe vllazninë e këtij të dytë i kom nxjerr bile njoni ka Po do që takojmë këtu, ka pjesë të asaj krenarie, të historisë, të asaj lavdie, që po e ndan edhe ti, Avdin në këtë rrëfim. Kur e kuptu që serbët ranë, u dorëzun, që po fiton Kosova, A ju kujtohet ajo kohë? Valloj, që serbët po po tërhiqen, kohë që u shembën. Se këto ka zgati me 16 qershor, po. muj me dit, unë e kom ni në radio lidhje se ju kena hi n'frekuenca, po. bile pe kallzoj një rast pak edhe serbisht këto, po. Njerë pe kry qëto, po. Teške oružje sve da se prazni. Që do me thonë? Ardhë municionin e ronë, mi po. dorëzu, ajde mi shpraz, se mi ngarku anës kamiona, më ngri, s'kishin vakt, e qatë na kam shu, pi do më i qershori, te me gjashmëjt, po, ka gjujt. Beteja ma përgjakshme konë. Kotrom ka gjujt, ju, së një qëllik se vëzhgusti, e kem pusht, edhe që veç mi shpraz, mos mi kthy të mas, së një moj ke kërkon mo. Kur e ndjeqit ju që Serbia po hun këtu? Për një keni ndjek nga fillimi se keni ardhë, se keni ardhë, keni luftu për atë qëllim, po kur po e pashi praktikisht që Valla, do thujnë që po ngritën flamurin e bardhë. Rit, edhe sot pështuva, për veti sheref drejt, se këtu ju një me dit. Edhe sot pështuva. Që, që kjo është, pa e kena pos edhe plumat në krah, po edhe qëto jënë ko me dë, ka dy pluma me vro edhe veten. Bile një rast me Aslonin, një shkavit Asloni ja ka morë dy urzat, një shoq, unë ja vura bumet per me mytë vetën ma letë se do të Shqipnisë të ishin nuk kërsosin. Po. Po edhe nuk kërseqin të na e bumet ati, sot i kom fotografit me bumet shkavit, kom ecë, tonë luftën që të sojmë konë. Po, për me mytë vetën, kështu që përfundimi këto veç kur kanë hecë. Nuk ko ditë të zo. O ditë ke qatër që së një mujë ke kërkon që po hecin, a, Si e man men ditën e parë të lirisë? Knaqësi urë u pa dhomës me gjujtë të përpjetë, se që Rrustem Berisha i kish pas ditë, që kena me bo zhurëm. Po. Mos, a këta ma herët kishin një që do më shliru, na se kena ditë. Jeni konë pika, po. Po, tha në shliru, një qenë, se pem një qenë, që atë e kom ko, po. një qenë pluma, kur gjujtë, jone, thash, gjujtë. po, se çlirimi të në mo edhe, shka me ase. Kur u takove me familjen, a të kujtohet ai moment pas luftës, Avdi? Me familjen? Se gjatë kohës së luftës, familja ka konë merak, sigurisht. Po, nuk e kanë ditë me sa... Nëna jam ka thonë, nën ku i trazor, ku i më zatit se i... Dhimbja e nënës, tana është kur u taku... Po. Po, se unë jam konë me vizë B në Zvicër. Po. Edhe nuk po të vyke sa në qëtë televizore, qëtë ke që krejt vro, do gro, pleq, thmi, grot, me thmi në krah të ik, edhe vendosa një shush i thash, po hicmi për luftë. Në shpi, veç një lavit i kom kallzu. Pseudonimin, një kodër të na Gobra. O Gobra, edhe qëtër kun s'ko, kam vit Gobra jam, po të na këta gjyks ma kanë lunë masanej. A Gobra, fillimin Xhevat Goshi kish pas një, qëtë pseudonim që e kom. E familja jam, një vlo e ka ditë, edhe këta në Zvicër. Kur jam taku me nënën tam, edhe i vesh shkuva në uniformë. Mas luftës. Mas luftës, Po. ku je tha tradhtor. A e kujton përqafimin me nënën Avdi, me njerë mas luftës? Po, po, po. Sigurisht. Edhe, arsyeja tradhtor që si kom kallzu, që kom i ngju. Kur të ka pa gjallë që ke, ke shpëtu, edhe që ke luftu, dhimbja nënës është atë përqafim a e mon men, e, Valla, po edhe të freskët edhe fotografi, kum bo. Se arrën kurrë hiç. Po. Edhe që i gjete mirë familjen që kishin shpëtu, edhe që ma nuk ka Serbi këtu. Atë kujtohen ato fjalët e para që ke ndru me nanën? Fotografi kum bo, jo, vetëm ka zonë tradhtor. Edhe? Edhe ngrëk. Po, që kom pështu, që aty për që aty na fotografu, e kom fotografinë edhe sot. Po se sot so ma, nëna jam. Në zhgat me kujtimet e nanës, edhe, edhe këto nona. Pak e keq, u kallzova pak i Nështë, jo, jo, jo. kjo emocionet janë njerëzore. Po, mo, mo, Që jo, emocio, emo, emocionet janë njerëzore, me po të pys rastësisht se secili njeri mas luftës u taku me nanën e vet. Edhe unë jam taku me me nanën dhe dhimbja është as për mua nuk e kam ditë, ajo në jetë as janë jetë dhe përjetimet janë njerëzore. Ta në rritë pyetja e saktë, zarore kishin pas mo shkita në i kana begi. Edhe kështu që nuk jom nalë, nashta bon me fol, e kom vazhdu e din shoqënia, po me fol s'kom fol. Ajde që më dit, ata që më njohin e din, nuk jom nalë. E kom vazhdu. Kauzën po, për liri. Sot, jom kogja i përgadit fizikisht, 3 km i ngoj për 11 minut, Nasimit frek ja çova një mesazh, se i kom thonë me dalë, po tha, arsyet e veta m'i kallzoi që s'un dal, Nasim Haradini. Thash 11 kilometra, jo, 3 kilometra t'i ngoj për 11 minut, kështu ko, të shkru me në mesazh. Ti peshe... E mirë, me shnet kështu që jo mirë, muj, të halo, fort bile. Rrnofsh gato, Frekën e isë bashkë me familje, komje, në me dashamire, me miqe, me gjithë ata që rrnofsh gjatë. Shumë fare. Pernia ju dhashtë jetë juve. Bashkë me krejt. Edhe atyne nanave që janë sot gjallë, që kanë rrit heroj, e atyne që sot, sot janë jetë, muni ju shkoftë aty ku e kanë meritu ma së miri. Pernia pastë bekime për për ato nana që kanë rrit djemë si ju, që kanë dalë zot atdheut dhe që i kanë kthy pushkën serbit. A ke rujt naj gjo nga lufta Po. që e ma me, me, me kujtim kështu të përzemërt? Po, e kom një helmet të shkavit, shpe, që 27 vjet e kom një kumëll tri dega. Po? E kom lonë kumëll edhe që aty po ka zonë më vjetru, smini kom pos në atë kohë të vogël, ka pak i kam shu me sakicë, a sot do ajo material i pancirit në atë kohë, kështu që Po. Serbia, Jugosllavia ish kon e fort material i pancirit në 99-ën. Tana shlimat kanë dalë ma vonë. Me Ato qatë e shlimin ki e ende, kom. a? Po, një tranzistor. Qa bon me to, gjujnë ai herë ato? Ja, ja, Kështu, se po, gjë- ai, fëmija, dhe, dhe. qatë e ka një birë, qëtu ja ka qitë se pisnoti. Po. Po, materiali, e kom edhe të fotografum qatë shlem, kur të priti të vizë. Kur i takoni fëmijët e bashkëluftëtarëve, atyre që sot janë një jetë, janë dëshmor, kur t'i takoni fëmijët ose të afërmit e tyne, cila është ndjenja jote, përjetimi? Ndjenja, të kujtohet edhe prindi i tina, po tana edhe rrit Tu më përfshi edhe mu. Te varrezat po shkojmë. Nder, homazhe, si po ismi pi atyt në kafe, diqysh, edhe menjëherë qetër muhabet. E një një Edhe farë pi harroj, pikëllimi, jo kur ti shef vallai e pi harroj. pi- Ti menon Avdi që po harrohen këto. Po, po, po. Se ti në homazhe po shkon, se kryen homazhet, si të kthehen në kafe, jo. A ka nevojë ma shumë mu nderu dhe ka nevojë sigurisht, po qysh e e sheh ti nderimin që i bëhet luftës së UÇK-së? Është i mjaftueshëm apo i pamjaftueshëm që e bën Kosova? S'e kom menu qështu, e dit ju që po fuli me gojë po pi funi. Fol realist, si ta mendon? As nuk e kom menu qështu që ka me ardhë, me të shoh. Jo, njëra pe kallzoj, kur u kry lufta qëtu një nek, Një komandant u rreshtu m'qyre tha burra ka ndodh çka ka ndodh që nalt tha mos folni ko tha shqiptar që na dojnë sa shkit ti e kon aty kur na ka thonë sa shkit që na kanë desht ko shqiptar unë u çudita tash kanë me na desht kejt ai di se ti ke ardhë me çliru ata ko kanë ik rit edhe tash ti pse i vjen koha me të shoh me non e me tana t'zeza që këtyne për non me ta shoh njoni ka rrnu dhe tjë po e Lekund është, është, është pikëlluese për ty, është ta, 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 tragjedi kur ti sheh këto. Edhe tjerët, pëzon, kur pi shoh si luftor, po të kallzoj që shumë i prekt jo. Preke shumë kur ti. Unë jam konë asamblesë, të kallzova edhe Po. një fotografi se Facebook s'mo i shko, ki qësaj edhe s'vijet ma edhe me punu. Kisho njoni, pe kallzoj, bile, Po. në kam mirë ndoshtë, leginat e nonës, tha, kështu konë i pori në fotografi. Po edhe një i katunit e, tha, o, po të vde, tha, ja kisho në unë në njëni. Po. Po, e, djali jam ishke tu punu te njëni aty në katon, teri në aksham, thash teri vjen edhe ka Facebookin e këshyje. Kur erdh, e gjetëm, po, na kisho, me numër Gjermanisë. Se dolëm tash pi luftës. Po, jo, po, po, është përjetimi pas luftës, përjetimi i lirisë, për po. respektin që... Jo që kjo nuk u bash më ti ka 2018 që në më që. Po. Edhe po, bo gjoli sa bo vëlloj në i paska shoj, kum thirë kryetorin e PDK-s edhe nën kryetorin nesër në shtatë sabah te filon kofja. Po. Kanë dorë, ne i këshon njëni nënën, po shka, nëse, do të me gjitë. Ja, tha, mirë, o kur të na shojnë, Skënderbej Bibi dhe Po. Bekim Azizi, ja, unë nënës ta mas 20 vjetër, se në 2001 ka dej, ka kanë 2020-ën që kjo rast. Po. Mas 20 vjetër se lëmë nuk i qaj, unë ku me gjitë, edhe i henë, ba, ba, Edhe? me dolë me pika një kafe, pik pyetje. A e gjete? Po, po, e gjetëm, po s'guxoj më taku ish, tha pe fshi komentin. Se thash, me në gjizem edhe unë, mi kry operacionet. Ë, është, nuk është momenti i lehtë, besoj, fare, po. Qashtu, e, E te përmenëm- pyetjen e buni që ke njën, pezon, a, e ke prit qëto ju, për qëto e kopet, që Po, po. tim që se kom prit, që me të shoj yti, kishe me të neru, se s'jem të e lyp, sen dënjot. Po një njerë me ta bu, ju veç veteranve, edhe si qytetar, na bëjmë qëta që kena ikë, K- krejt e kena lënë Kosovën shkavit. E tashti, që ata sha kanë hi, kanë hi Allah kuft, po, që ata tjerë që kanë ikë, që ata po të shojnë. Kështu që, Edhe toka ku rrinë, ku, ku bën jetë, nuk do t'ja fal, tha njëri prej bashkëtarëve tuaj për të shame, tha. Edhe toka e këtij veni nuk kam ja fal, nëse Zoti kam ja fal, toka s'kam ja fal. nuk besoj që jetë me qka, se nuk shkon që kjo, çdo sen i ka orë funi, çdo seni. Edhe kjo, që të shomet, nuk kanë me mitë shto, ju vduket aty në njën mirë kur të shojnë, po një det kanë me zatit. Urrejtja është e, e papranueshme. Për fund krejt fare, jemi në fund se ju falenderoj fillimisht për për këtë bisedë që bënëm të shlirë, moment pas momenti. Kjo mbase intervistë do të mund të bëj edhe me orë. Gratal me ditë mbase për të kujtu momentet e, e detajshme, edhe së herë mbase ke tërheq këmzën e e armës atë për drejtu, për drejtu e, atë drejt armikut. ë dhe sa je i kënaqur, ë, sa ke arrit me nxjerr hakun e bashkëtarëve që sot si ki në, në jetë e tjera tjera. Po, o, një Riza Gjokli, Po, në grup me Aziz Kelmendi, po. edhe me një utë, po ka dhënë të na kanë rrej kështu, ko, shkit bile unë gjna me Rizën edhe e Po. fulmi këtë laf, thash, mos jetë marak se të kry me, Po. i ka kry na. Për, E keni nxjerr hakun deri në fund. po, kjo 99-ën ka puni 99-ën se Riza Gjoklit, kur ja kom thonë qëto me një utë. Po, Po. Këtu deshta me shtu, Ridvan, se kur e, e vendosa, ja vendosa e vendos se kisha ma herët, po pas ramjes hoxhës për me orë në luftë. Po. E, edhe pse në atë aksion të hoxhës, e, thuhet tash, dikon 27 serbë janë të vramë. Në bunker. Po. Po. Në atë qerdhe, qerdhe e burke- bunkerizume, Po, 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 se po. ai ka sulmu tre bunkera, jo një. Po. Po prapë unë kom desh me çdo kush me orë më hak mirë. Me kry unë edhe E nishe, tam. nuk Po vëlloj, si zemra, s- zemra s'u bëjke rahat. S'mujsha ma as me fjeta, se me nejt as. E, se kesh porsit me emocione pak, ti më Na jem shtine njerëz, në jem, atë- jem me emocione, se Po, nuk jem nuk jem me pas emocion nuk është marrë, as një nuk është ndër- nuk është pa burrni, është është Jo, besa pikërisht. burrni është. Pikërisht, burrat kanë edhe ndjesi. Po, Ata që e dojnë manen, ata që e dojnë çdo kohë edhe ata qajnë. po pra. Pikërisht. Po një ndër kujtimet që e, me hoxhën shka i kisha ma të, ma të, sa asnjë fjalë nuk e harroj të atina, absolut. Po i përcjellin një katër o- si me ju thonë, ushtar. Ata nuk ishin ushtar, po shkun për qendër stërvitore, prej Gjilanit i çoi për Po. Llaushë. Edhe u kthy mramje në shpi, hoxha, edhe pi thom, thash, qysh kalove Janos, tha mirë, tha po, qështu tha nuk o mirë. Pse? Tha se ti o kon dasht tha me kon në front, tha unë me pas shtyrën qelë, tha mi morë njerëzt. Ah, ai ty të akuzoi, tha ti u dash me Po. shku në front, po. Tha ti o kon dasht me kon atje, tha unë me pas tha rrugën qelë. Mi çu njerëz në luftë atje, po. Tha qysh ju propozoj, tha unë njerëzve, qysh i thom tha njerëzve, kur ti tha je këtu me mu. Thash ka dole be Janos, ka dole veç ti, ti sigurohmi dikon. E, gratë i kishme edhe, ai gruën edhe unë edhe plakin, thash ti siguroj dikon edhe, ko me, ko me qenë, thash gjithsesi. E, që së mjeke pi menve, tha, jo, jo, gjithsesi, tha, nesra, s'ka tha këtu gjithsesi. Menjëherë. Po ishke, alo koha pa fillu Po, luftimet, po, po, ishke ma herët, por e, Këto janë gjona që sa herë të mblidheni me, me familjarë, me motra, keni motra, po me thonë, keni e, familjarë, halla, Po, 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 pjesë, sigurisht, këto janë Nona- muhabete që ndoshta ja, ja kalojnë natën kur ta bëni, ja, i, i ktheni ato momente, valloj, edhe me dhimbje, edhe me lot, edhe me, me plot situata. valloj Ridvan, nona mu më ka vdek në 91-shin, Po. edhe nuk thom shyqyr se ka vdek, po thom shyqyr që s'ka qenë gjatë kohës luftës, e di me përjetu vdekjen e hoxhës. Se e kum pas një nonë të jashtëzakonshme. E, e di se e kish përjetu shumë keq. Po do ato çka e fola këto me tyje, por ato momentet kur e kum kuptu në gjumë se ka vdek hoxha, as me familjar si bisedoj kur. As me familjarë. Jo, jo, kur. As kur se kum bisedu, që rasti me tyje, ndoshta me gjyksin që e kom shok ngushtë që rrim bashkë, se nuk e bisedoj, nuk du mi mërzit njerëzit. Se a më doket që unë mërzitna shumë, nuk e di, tani nuk du tjerë. Nuk e bisedoj këtë temë, absolut familje. Lavdi edhe një herë Faleminderit për shumë. hoxhën, për krejt bashkëpunëtorët e tina që kanë ra, për ata që sot janë në jetë, siç është Avdia, fatmirësisht është në jetë. Respekt Ka për mundur ju të jetë shumë. nga sekondi në sekond. Inshallah, Dëshmor. Inshallah këtë liri din me çmu shqiptarët. Edhe din me punu për shtet. Edhe për ata manetin që dëshmorët edhe gjithë na e kemi pas synim bashkimin e trojeve shqiptare. Inshallah vjen një ditë sa ma shpejt. E, kur i shoh njerëz që po flas nga zemra, Po, s'du nga- politikë. Po, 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 Kur i flas, kur i shoh njerëz që e përqafojnë shumë e, flamurin sot, flamurin shtetëror të Kosovës. Unë jam për me respektu, po në ta kenë institucioni, e jo në shtëpia, se ky është flamuri jonë. Me këtë flamur, Po, me këtë flamur janë varros edhe të gjithë dëshmorët. po sepse atëherë nuk e kishim shtetu, ka, ka qenë A, ondra e lirisë, ondra E e të lutem. ondra një shqiptarie pa robëri. Po, po të Nën këtë flamur, nën po- këtë flamur shqiptarët e kanë mbajtur gjallë kauzën e nevojës për liri, për ta hequr robërinë e okupimit serb gjatë 100 viteve. Po ky flamur ka edukuar, ka frymëzuar breza tërë, baballarët tuaj, paraardhësit tuaj, të krejt herojve që ta mbajnë gjallë kauzën e lirisë. Inshallah di me vlerësu këtë liri, punojnë për shtet, po sa i përket e, e, dëshmorëve, veteranëve të gjallë, se Zoti ka thonë që ky me qenë sot veteran, Po, se edhe ky ka mujt me qenë dëshmor, se edhe une, njashtu se edhe unë kum bo kogjë shumë punë, po nuk du mi fol të mijat, e, nuk janë respektu shumë, nuk janë nuk është i respektu. pakënaqur, po. Jam Shteti ka nevojë ma shumë të jetë në ballë të me- podiumit të respektit për dhënë. me institucionet e Kosovës, që nga pas lufta deri sot, jam i zhgënjym. Jam totalisht i pakënaqur. Po shtetin prap i du, edhe për shtetin prap vdes. Mos arta i rënë me vdek për Insu- shtetin në situata lufte, po ky 3 kilometra ata i bëj për 11 minuta, Avdia. Qashtu jemi. Po, edhe sot. Po, po kështu, nashta edhe si për fund, Lavdi gjithë dëshmorëve, respekt veteranëve një për një. Që kjo. Shumë falë. Faleminderit shumë, Avdi, respekt për heroizmin, për çdo. Kogjërat, me ty kam provu Oni Emanuel. Po thonë nuk ka bo sebep që muni me rahat që intervista. Faleminderit. Po me ty diqysh mujta me zgot. Gazetar. Po. Shumë me zgat hala ma shumë. Po, po po mos jarë jo, plani. Me me vesh teshat e po. luftës prap. Teshat e po. luftës edhe këto, sa dhe kem FSK, dhe kem ushtrinë, tu e forcu në atë kohë keni bajt armë me, me gomar, me mushka këtu, po, sa dhe kem FSK. Po, i xhevxhet është. Po. me kual në i pruke. Po sot e kem ushtrinë tonë, tu u zhvillu është bashkë me NATO-n, në pritje që me u bo pjesë e NATO-s, mos pas nevojë Kosova asnjëherë, me qitë djemtë e saj, gratë e saj në luftë, po, ju tha që po boni gati me, me këtë Serbi që pe njomi çfarë është, nuk kam dëgjuar po. Gjithë, zot prega det. Çdo kohë. Po, çdo kohë. Falenderoj shumë Avdi për kohën. Respekt. E respekt pa fund për çdo heroizëm tuajin për dëshmorët që kanë rënë këtu në këtë vend të shenjtë. Për këdo që ka bo një gjë më të vogël për lirinë që gëzojmë sot ne si shqiptar, edhe popuj tjerë që jetojnë në Kosovë që gëzojnë atë liri. Po ashtu, faleminderit shumë. Ky emision mundësohet nga ISP Broadcast.